Zonja dhe zotrin, përshëndetje të gjithëve, do t'jeni me mua sipër arbitrin këtu në ABC Live nga ora 11 deri në orën 14 për të përcjellë këtu zhvillimet më të fundit, si dhe për të diskutuar dhe analizuar tema të ndryshme me të ftuarit që i bashkangjiten panelit ton këtu në ABC Live. Do anisim programin me situatën alarmante për shkak të infeksionit të shpendëve të përhapur në tre pularitë të qytetit të Durrësit. Mira pula po ngordhin prej disa ditësh, por Ministria e Shëndetësisë njoftoi vetëm dje dhe konfirmoi praninë e gripit të shpendëve teksa ditë më parë e kishte mohuar. Në këto momente do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me kolegun Leonida Musaj nga Gjav Zotaj. Leonida, të përshëndes. Çfarë po ndodh me këto shpend të ngordhur atje? A janë groposur? Cilat janë masat e ndërmarra nga autoritetet lokale? Përshëndes, në fakt nuk është marrë asnjë mas nga ana autoriteteve lokale apo dhe autoriteteve qendrore, të cilat kanë për kompetencë që të merren me le të themi procedurat e rastit në fjalë. Bëhet fjalë për rreth mbi 1 milion pula të cilat kanë ngordhur tashmë në tre pulari të më të madhe të vendit tonë, të cilat janë të instaluara pikërisht në zonën e Shijakut dhe të Gjav Zotaj. Dy prej kompanive tashmë nuk kanë më asnjë krer pulash dhe bashkëtrim zogjsh, ndërkohë që kompania ku ndodhem aktualisht, gjysma e pularisë le të themi kanë ngordhur. Siç e thashë pak më parë, bëhet fjalë për mbi 1 milion krerë shpendës të cilat tashmë kanë ngordhur, por dy kompani të cilat më herët u prekën nga virusi laringotraget, le të themi, ku në total ngordhshmëria e shpendëve shkoi në 500.000, pra nga 250 për secilën kompani, ato i groposën, le të themi, shpendët e ngordhura pran kompanive përkatëse. Ndërsa për sa i përket kompanisë në fjalë ku ndodhem aktualisht, ka një numër afro 500.000 krerësh shpendësh të ngordhura, të cilat kanë mbetur pikërisht në ambientet e jashtme të pularisë, pasi nuk kanë se ku ti groposën apo dhe se ku ti djegin. Kompania në fjalë ka një krematorium të vogël, le të themi, që mban për raste urgjente, pasi çdo vit ngordhin në shpend, por jo në për masa të tilla në numra kaq të lartë, prandaj dhe numri është i papërballueshëm për të djegur. Dhe duke qenë se është një numër kaq i lartë i papërballueshëm, Leonida, çfarë ka thënë bashkia në këtë rast? Në fakt, çdo vit bashkia, autoriteti, le të themi, i bashkisë merr përsipër që të përcaktojë vendet ku do të groposen shpendët dhe kafshët e ngordhura, por për vitin 2022, ndoshta edhe për shkak të situatës së zgjedhjeve, bashkia nuk ka ende një vend të përcaktuar për groposjen e shpendëve dhe kafshëve të ngordhura. Në këto kushte, kjo është edhe ngarçi kryesor ku këto shpendë nuk kanë se ku të groposen. Prandaj dhe Ministria e Mjedisit dhe le të themi shërbimi veterinar nuk kanë një vend se ku t'i dërgojnë këto pula për t'i groposur. Dhe ndërkohë ku i mbajnë? Mbajnë në ambient të hapur, epidemiolog dhe nga shërbimi. Dhe apërbën rrezik kjo? Nëse po transmetohen pamjet aktualisht të cilat unë kam, pa tjetër që përbën rrezik, sepse tashmë nuk kemi për të bëjmë me thjesht me gripin, le të themi, laringotraget, i cili u shfaq fillimisht disa javë më parë, por kemi të bëjmë me grip shpendësh, i cili është në një farë mënyrë nuk është, le të themi, transportues tek njerëzit, por gjithsesi është i rrezikshëm. Ndoshta nuk është i rrezikshëm si epidemi, por fakti që kemi të bëjmë me pula të ngordha, të cilat qëndrojnë për një periudhë të gjatë në ambientet të jashtme, në ambientet të hapura, padyshim që është rrezikshme edhe për komunitetin i cili jeton përreth pularive, le të themi. Leonida, ti ke qenë edhe më herët në këtë zonë të Durrësit, aty ku ndodhen dhe këto kompani të cilat merren me mbarështimin e shpendëve dhe të pulave konkretisht. Çfarë thon banorët në zonat përreth, në fshatrat përreth? A janë prekur edhe pulat e tyre, të cilat i kanë në shtëpitë përkatëse, apo ka rrezik më tejshëm? Pa dyshim, nuk është një, le të themi, një epidemi, le të themi, e izoluar kjo. Kjo nuk ka prekur vetëm pularitë e mëdha
ne përplasim vetëm për tre pularit të mëdha tek të cilat për të cilat kemi informacion, por në qytetin e Durrësit dhe në zonat në rrethinat e tij ndodhen me 10 pulari të cilat kanë një numër le të themi më të ulët të shpendëve në administrim. Por flasim për tre kompani të mëdha, prandaj thashë edhe pak më parë që nuk është një rast le të themi i izoluar, rasti ka përcyer le të themi komplekset e tyre pularive, bëhet fjalë edhe për shpend të prekura në për në zonat e tjera, pra në tek personat të cilët kanë një pakisë shumë të vogël, qoftë tek ato familje të cilat mbajnë një numër të caktuar shpendësh për konsum vetjak. Pra është prapur së mundet tashmë. Sidomos në qytetin e Durrësit dhe në rrethinat e tij. Por sipas informacioneve të mia në qytetin e Shkodrës atje ku ka disa komplekse pularishe apo edhe siç janë edhe pularit në zonën e Fierit dhe të Vlorës ende nuk kanë mbritur sëmundja atje. Por sa i përket Shqipërisë mesme sëmundja shpërndar në mas tashmë. Leo. Jo vetëm tek pularit, por edhe tek le të themi tek personat të cilat i mbajnë ato për konsum vetjak. Edhe një pyetje të fundit. Ne në këtë lidhje direkte në këto momente bashkë nxorëm në pa problematikën që kompanitë nuk i kanë kapacitetet e duhura për t'i asgjësuar, për t'i groposur këto shpend për shkak të numrit shumë të lartë. Ndërkohë nuk ka një përgjigje nga autoritetet lokale, pra nga bashkia, për të ndihmuar në asgjësimin e tyre, po për karantinimin, çfarë janë marrë masat aty për ndoshta për dezinfektimin e të gjithë fermës, e gjithë zonës përkatëse? Po, faleminderit për pyetjen Sibora. Pikërisht është asgjësimi i shpendëve të gjalla është më kryesori sepse ato e mbartin dhe shpërndajnë më shpejt këtë virus. Pra, atë kërkojnë edhe le të themi administratorët e kësaj kompanie të madhe, ndoshta kompania më e madhe në vendin tonë. Pra, kanë mbetur rreth 350-400 shpendë të cilat janë të gjalla, por ata kërkojnë edhe asgjësimin e tyre pasi është problem tek shpendët e gjalla janë ato që transportojnë më shpejt virusin. Dhe ata kërkojnë që të asgjësohen dhe krerët e gjalla të shpendëve që kanë mbetur dhe më pas të dezinfektojnë ambientet dhe të mbashtrojnë zoj të rinj të cilët në harkun e 4-5 muajve futen sërish në riprodhim. Por përsa i përket bashkisë të Durrësit nuk ka asnjë lloj le të themi asnjë ndihmë për t'u ardhur këtyre kompanive të cilat tashmë kanë mbretur në mëshirë të fatit. Janë disa epidemiologë që kanë ardhur nga shërbimi veterinar, të cilët gjenden këtu tek kompania përkatëse, por edhe ata nuk kanë një përgjigje konkrete se ku do t'i dërgojnë këto shpend të ngordha të cilat nga ora në orë e rrisin edhe atë le të themi rrezikun për të shpërndarë epidemin. Nga disa burime, Leonida, Prokuroria e Durrësit ka nisur hetimin lidhe me këtë mos karantinim. Kemi informacionet më të eshme për këtë rast, procedim? Në fakt, deri tashmë nuk kemi një procedim zyrtar nga në Prokurorisë e Durrësit, por është bërë ditur një ditë më parë që ka nisur hetimet për rastin e fjalë, pas duke marrë indicje edhe nga publikimi i rastit në media, por le të presim e të shohim nëse do të kemi persona përgjegjës të proceduar, le të themi, por është ende e errët. E kuptoj. Faleminderit Leonida, të përshëndes. Faleminderit për këtë raportim. Ndërkohë, juftoj të ndjekim se çfarë kanë deklaruar në fakt krye veterineri i njërës prej kompanive, gjithashtu edhe specialisti Artan Luku. Kemi që prej 4 ditësh që situata kemi ngordhje pulash dhe situata është te kritike. Përse e kritike? Sepse ne dhe kemi ngushëmëri të lartë dhe asnjë nga autoritetet përkatëse nuk ka ardhur të marrë masa për eliminimin e këtyre karkasave të ngordhura. Kush e ka për detyrë? Detyrën e ka shteti, autoriteti vendor, Agjencia Mjedisit, Shërbimi Veterinar. Sa alarmante është për shëndetin e popullsisë nga fërsi? Atëherë, flasim për alarmante sepse ndotja mjedisore duhet të jetë është shumë e lartë. Dhe këte e ka për detyrë vetëm autoritetet e shtetit për të marrë masa për eliminimin e këtyre karkasave. Deri tani kanë ngordhur rreth 120.000 pula në total. Brenda çfarë afati kohor kanë ngordhur? Për rreth 4-5 ditë. I gjithë procesi ka filluar rreth një javë përpara, kur në mënyrë të çuditshme në brenda komplekseve tonë rritej ngordhshmëria e pulave. Ne lajmëruam autoritetet, të cilët dolën në një konkluzion që kemi laringotrakeit.
që në fillimet e këtij procesi, duke konsultuar me specialistë ndoshta më të mirët të kësaj fushë në Itali dhe në Hungari, ne e kundërshtuam prezencën e laringotrakeitit. Dhe nga informacioni që morëm, një nivel i lartë ngorshmërie kishte ndodhur edhe në dy komplekse të tjera, ku në këtë moment më thotë që nuk kanë asnjë pul. Domethënë, një kompleks, ne nuk do të përmendim më parë, para dy javësh ka zgjësuar totalisht pulat. Pas këtij një kompleks tjetër gjithashtu që është pranë nesh ka zgjësuar totalisht pulat dhe disa ditë më vonë shenjat fillon klinike filluan shfaqjen edhe tek ne. Me insistimin ton, po vetëm me insistimin ton, u arrit në konkluzion që kemi influencë aviare, e cila është një smundje zoonotike që dëmton jo vetëm shëndetin e ekonomive të fermave, po dëmton edhe shëndetin e njerëzve. Tani, situata ka ngelur në një ngërç ligjor ndërmjet Ministrisë Bujqësisë dhe Ministrisë Mjedisit. Asnjëra nga janë në dijen tonë shtabi i emergjencës është mbledhur dhe po mundohet të gjejë një vend për gërposen e karkasave. Gjithashtu pritet që në mënyrë imediate Ministria e Bujqësisë dhe autoritetet përkatëse të marrin urdhra, të japin urdhër për eliminimin dhe atyre krerëve që janë gjallë. Ne po i marrim krerët e gjallë sepse nuk kemi si i menaxhojmë. Nëse do të hiqnim spinën, ne nuk kemi si i menaxhojmë, sepse tani më të rrezikshëm janë krerët e gjallë sesa ato që kanë gordhur. Vetë procesi biologjik është i tillë që rrezikshmëria është më e lartë te krerët e gjallë, që smundja mund të përhapet dhe dëmtimet në ekonomi të jenë akoma më të mëdha.